Hej og velkommen til Via Biler i Vandsbæk. Zeno Tusha për parimitori, përshëndetje, Sabri Hoxha, Aziz Uruqi, përparim, Adi, përshëndetje Prince, Vali Kalone, Sara përshëndetje. Kush do e shpërndon këtë video, kush nuk do në mora leutrim Zariqi, përshëndetje për krejtve juve, për princin, për Sarën, për krejt juve, për parimin, për rafdijen, për juve që keni pasën, që keni ninu, që keni mujt me ninu dhe juve që s'keni mujt me ninu e ju përshëndes nga thelësia e zemrës, ashtu si që isha edhe ma e herët. Une kam biseduar me shumë njerëz dhe në vëni mirë shka pithem. Aleikum selam, Bajram Ramadani Kosova. Do t'i lëshoj disa incizime dhe pastaj ata që dojnë më kyqë me muë, munën më kyqën ketë. Prion, sa pësemi legenda, i merë hoxha shumë i vjenë për shëndetje për ketë. Do të folmi për gjëra që mu kanë veshën muë, për imoshë që mu kanë prishë, po absolut shumë pak për atë punë, se unë e zbona me rakë, se kur ka bo kadri dogoni humanitet, mu të tjerët më kanë këshirën. Flamur donë që i për shëndetje, lëjotrim falimderë shumë, dhe ketëve juve ju përshëndes nga thellësia e zemrës. Por shkak të pakujdesive, aleikum selam, sa bedik, të gjithë dhe juve të komunitetit shqiptar dhe të komunitetit rom ashkali egjiptian, ju përshëndes, ju falenderoj, pa drejtësit që ju kam bo juve nga shëqotat të cilat jam duke ju bo në darësi, si do mos në komunën e Lipjonit, ku njerëzit komuniteti ashkali nuk është duke undymu shumë pak, po e thamë, jam të pa drejta, ju kërkoj fole në qofë se kam gabu dikon sa bedin përshëndetje dhe për tri dhe ketëve juve, thashtë komuniteteve, nga thelësia e zemrës në emën tim dhe Sabri Hoxhës në Kaçanik ju përshëndes. Kemi pas në një live stream pak më herët, ku kemi biseduar për keqpërdorime që janë të bëjë disa individ në emën të shoqatave, ku po thojnë që kanë qelë shoqata dhe faktikisht shifat ati që në të dhonat e tyre, ati ku kemi dërgu parat, figurojnë gjonat private. Avdi falender shumë edhe ty, për ju të regojnë një gjonë. Idris Berisha, përshëndetjet për ty ka dritë dhe gjithë të pranicë më shumë bukur për të rika që ajo ma icë. Falimderit i drisë për tafali, Beltan, tafali. Unë kam pas qef ta lëshoj një incizim dhe në të gjoni bol një mirë, pasha besën e shqiptarijës, se unë nuk bajsë kurdo, Allah, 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 nuk luj me islamin dhe nuk luj me emnin e Allahit. Për ju kalëzhej drejtë. Për ju të regoj, vetëm një sekundë. Ju mos luni me skamnorët. Mos luni me ndjenjat e tyre duke premtue edhe pastaj duke ja u bë blok. Dëgjoni mirë thashti. Dhe ty motër që s'njo, kyçu që tu thuj kush t'ka një mu, jo me ma prish mu e me më thirë kur do një ju, që ku e ki shansën. Bujar Goshi, legjendë dhe o ty të përshëndes, falimder shumë. Dëgjoni vetëm pak me kujdes, ju lutna. Kilo vlo ma bon halal.
Po doshta me pyet çfarë punë mentor buzull, se unë ku pas një aksion e më ka premtuar më kontonerin, po që 5 muaj ditë kur gjohet me 4 llojfa. E zdi, hajt sot e hajt njësa për qëta e fash, e shë mund është dëqish me mnimu. Një të mirë o vlo ma bën halal. Po do shta me pi që është puna me tërë buzullë, se unë ku pas një akcion e ma ka premtuar e mu kontonirin, po që 5 muaj ditë kur gjuheq me 4 lojfa. E zdi, hajt sot e hajt njësa për qëta e fash, e shë mund është ma bën halal adin, po unë jam aja nuna Elmedines vogël, Elmedina vogël, e si ku si nështë e kipoj e lojfines Elmedines, si në ka përmtu e kabu e kufule e private, tona të tha, kismet për alojt kena me tabu, kjo me ta kry që pun, e kërkun heq, po mu ma bën halal vloj, jam ju për gjishka, po isho lëko një merë për gjithë kunin të njere për mu, po nuk ka ku qëva problemin, e se kur hinti i laj, më më këve më tregu, do me thunë në ca ora hinti live tjere une. I lirë plavë që ti ndokut punon bashkë me këta. Shkruj mirë edhe hinë që tu mbroje. Hajde. Hajde, une nuk e njërë këtë person. Kjo gruja po thot që ju ka premtu një kontener, e ka qitë në për live streama edhe ma në fund tja ka rozë blok. Mu sa të më interesu absolut, mu më interesën paret që i ka qu familja ime ku janë. A e keni pa qëtë video? Kush e ka po qëtë video? Ti i lirë plavci, hinë, so është problem. Të ndëruar mi, që unë jam i pregaditur që do të kam ofendime, do të më shoj njërzit, po zbona më rakë. Që 5 vetë më kanë prej, më kanë mytë, më kanë janë kontë më vra, sa plumi është argju, koja bërë, kështu. Arsim donë që, kyqë u live. Sa plumi për mu e është do, është shpërnda, sa pare o vonë për mu, wow, për ju kalëzitet, u zbona më rakë. Një gjonë. Personalisht, familjarët mi i kanë qu pare mentor buzullit. Dhe paret që i ka qu familja ime edhe njerë për ju thamë, nuk janë dokumentue. Këtë gruje unë nuk e një, dhe në qovë si është të mkëshyrë hinë live kalëzaj poplit, se unë së një të i kushije. Edhe kjo jeton dikun në biliqë, mdokët. Nuk e një kusho kjo gruje, pasha besën nuk e kumë shti me therë, po e ka po videon, po thët ma ka fanderë t'i lirë placi. Më falë, të kërkoj falë Ilver. Ty Ilver. Une po duhe, pse nuk bo transparencë. Une transparenci këmë bo këtë poble dhe më kanë postu dhe më kanë shojt i madhe i vogël pa kur gjon, heq, pa kur gjon. Une ju kalëzështë që shpunohet, hinin videot e kadri të konit dhe sabri o gjithë këshyrni që shpunohet realiteti. Paret i mërë s'kam nori vetë, s'ka procenta, jo me shku mi mashtru me hamburgera. Farndel, Sara, të kërkoj fali, vesh të asho kush më ka lyp kamerën qëtu. Kush, ka... Kus mu ka bo transparent sparet e mija, ku kanë shku, kus të rëndema King, për shëndetje. Qes mu ka bo paret e mija transparent, ku i kini qu ato pare, ku i ne e kini qu? Unë e ku bo transparent, për shëndetje nga dime o ty. Për shëndetje për të gjep. Afroje pak në rëqe zonin pak t'lut në arsim. Apo nisaj? Ta është i pot një. A i ke kërku ndim ti... Mentor Buzolli se tha kusht ka shti me fol keq, po ju kalzoj një gjon. Ka drejt do konin nuk e ka shti kërkushi me fol keq, po unë e foli vetë kur të shlo fakte. Unë jam që ki person, më falni vetëm pak. Po, unë e këm kërku e... Një sekund, Arsim, Arsim vesh pak. Vesh pak. Unë jam që ki person që kur e këm po që ka punu mirë, unë e këm lepdru. Mirë po e këm po që ka devuju dhe i këm po që stafi Mentor Buzolli i blokon njerëzit edhe donatorët. Këtu di shka është një loje ketë. Vashdo, inderuar Arsim. Une e bërë që ka dre, që e dhe bërë mirë, i ka një 3 mujë. 3 mujë dhe i ka që e këmë kërku në dim për më nërtarë bëzëllit. Edhe shkruj, fali, veç unë një më ka thonë, Allah i talit sëft. Edhe një këmë full me ta, një këmë quve idejët, ingjizimet, me shpijan ketë, i kam unë e ketë, i kam po këtët. Qa këmë shku me të ketë? Qëre, unë i ka pokët. Arsim, qëre, nga ona tjetër, unë i në këtë rast do të mbroj ata. E di pse do të mbroj, pse unë e foli drejt. Aj nuk në ka me borsh asë njërët me nani mu mirë, po aj në i ka me borsh, vetëm pak. I drejt së lutë nga vlatë kam, se janë do gjona tjera. Unë jam të ljë paret e mija ku kanë shku, paret që i kina që na. Jam të folën, si na të folë tu.
ai me bosh nuk na e ka as njonit, mirë po kur del, kur del edhe kërkon, barin kur ta kërkon është mirë me ta këthuj një përgjigje që ti mos më mvarë pja ti. Qako? Se këshëre mirë, as ki, as, po, përshëndetje blerim, as Alil Kastroti, as Aj Filoni e Filoni, nuk kanë obligime dhe nuk da kanë me bosh me të një mirë. Mirë po, në rastin tanë, më ka thonë qoma videon dhe kur së më ka lembrue. Dhe logarite, më ka largu muhe për mësë mja po videot. Edhe unë e kam pas një bisedë me ta privat. Edhe i ku thonë, ti, a ki konto që sigur ka Dridogoni që ka pas të Kosovës? Më ka thonë, jo, për një dy dytë e kam. Konto nuk bëhet për dy dytë. Konto është private. Konto nuk është, ajo nuk është qatë, po është konto private. Paret i një t'i quë privat. Vazhdo të kërkoj falje. E, ku ke që është, bëse ka drejt, une kom kërku në dimbi tina, a kom mojtë i mytë, valla bela, tre mujtë dit, une të mojtë i mytë, a i kom mojtë. Të une i shkru isha, nuk më krejnë përgjegjën. U mlok e vjerë. Respekt më të më aberë dhe ty. U mlok e vjerë, po që dishti alloji, o kope ti me muhe, une ato e kom lënë. Edhe s'kam pu me to, më nuk kam kërgjo, asë jam t'i shkru, asë nuk kam të lymë dimbi tina. Ja po videot, edhe unë e kam pas që edhe njerë, ngoni se unë e foli veç me fakte. Unë personalisht i kum qu paret mentor Buzollit, jo personalisht familjar, përshkak se s'kom dasht një mjë e mu dal, paret i ka pranu bashkëshortja e mentor Buzollit. Kur t'ki shë qatë, pse bashkëshortës? Qashtu. Përshka? Alburim përshëndetit, përshka? Ngoni. Që kjo gruja më ka thejerë, kush e ka po që të gruja më vitiro? Ndoni mirë, ju lutna. Iro, vlo, ma bënë halal. Po, doshta me pi që është puna me tërë Buzullit, se unë ku pas një akcion, e ma ka premtuar e mu kontonirin, po që 5 mu i ditë kur gjur heq, me 4 loj, fa, e zdi, hajtë sot dhe hajtë njësa për qëta fash, e që mund është dëqish me mni mu. Ma bënë halal, adin, po, unë jam aja nune Elmedines Vugel, Elmedina Vugel, e si ku së nështë e kipoj e lojfines Elmedines, së në ka përmtu e kabu e kufule private, tona të tha, kismet të alojt kena me tabu, kjo me të akry që pun, të kërkun hiq, po mu ma bënë halal, vloj, jam, ju për gjithë ka, po, ishë allë ka një merë për gjithë kunin të njere për mu, po nuk ka kuqa problemi, nëse kur hinë t'i lajt, Vlo kum kun ere në zyre tina jom kun, po më shpele ka pas e tha hajtë se vit një moje për Mitrovic, një mojna, anena, krena, ko gjoheq, po Allah është e malë, Allah është e malë se lunë me një jetim, ja kum lunë Allahit, vlo, po nëse kjo që shpe dhe me dhe në Facebook, dhe me dhe për më të kyqër e ty, në life, nuk ka problemu në kyqëna, se për ime balë kun kjo, si qërë për Allah që galune gjendë drecësi, Si adin do me thonë dikuj në mjadhon dikuj dinore në mispet adit. Valoj, aloj, është i malë, po, okej. Okay. Valoj, ma bërë mu halal, me më farë, po e pashtë lajfën të në thash, okej. Okay. E për qëta këtira, nëse ka mundësirë më të regunë, sa ura je lajfë për më të kyqë, unë e jam të kyqëna me ty bashkë. Që po persona që kërkojnë ndihmën e mën të lajtë dhe që e përdorin fejën islame, këto janë të lavergjit më të mloj. Apo do me kalzue, që të që thujnë Allahu e dalin, lutin e ju rejnë juve, këto janë dalavergjit më të mloj, ku o kontenerit që 5 mujtit? Pse që ka marrue? Ku është e ka qitë nga për video? Unë të kumë qitë në video, po unë e ta kumë bëho që arën? A du shme të kalzue? Valoj, bëse ka dreta, e din punë të vita më mirë, po ti për të zetë në këmë folë, këmë thonë dhe tyje, une... Ti i legjendë, legjendë, nërë krejt i legjendë. Ti njerën e blim me një fjallë e blim njerën. Ti për ti, da. Se ka më të cilëm të regurë. Shumë e vërtet, thët. Unë e kam po videon, kur ka thonë në dhinës, ka me të abo sobën, edhe që ai mentori, unë i kom po thot videot. Një sekund, i kërkoj fale se më hikën videot, për shëndetje, na imë. Ta është i do të dolmi ka kjo ona tjetër, unë e veç po ju kalzej. Ki person që ka bo transparentës kërkujna. Një bunor ban me qilë teo tero, kjo mërë 350 euro. Pse kështo, po sa të më interesue, qoni alo, ban e milioner, ban e nuk është problem, veç mësë mi jo qoni njerëzve hamburgera. Edhe pitolka, se ajo pitolka du të mundgjyje. Pitolka du të mundgjyje. Po, më falë vetëm pak,
se sun pisho dhe komentet, po tham, Bear fana, o, Kadri, se s'pëdu me u përzi, ama nuk i ndimuat për një shpijes që ai ka 2-3 moshkoj në shpi, e rrinë të nditën, të nditën i ndimuat, jetimin ndimuat, se murët jo, bur, gjyksat, sa dera e lypin ndim. Po më vjen keq, o nderuar Bear, Kadri të komunit e Sabri Hoxha nuk ju kam nimu gjyksa, po na i kemi nimu jetimave dhe invalidave. Edhe të njerëzve të smut me kancer. Edhe po, po ju kalzej, jena të ju nimu njerëzve që kanë nevoj, që kanë nevoj shumë të mave, atyve që janë snosh, ju e dini se shka me ndonë Kadri të komunit. Nuk foli i që kam shka me folen. Po, më ju... Ata, Ajzer Zabërgja, këtët, ata e kom po njerë, a më nësy e kom po që si shë realist, njëri realist është Kadri Dogoni, çdo donacion që shkon më njëherë ka publiku, kur deri sot s'ka dalë një donator me thonë s'ma ka kryo maneti. Kur hiç. Asnjë donator. Veç Karrein. A ti ka kryt këta maneti ty Sabri Hoxha? Po vallojm. Po pa shoh zotin. Këti ka me letra me fita me këtë. Na më. Jo, këtë na më tam. Alloj është problem ti, zoti ju rujt. Ja, për ato kush donë të punë thotë Kadria kështo, Sami, Sabria kështo. Valoj veç ka punë, veç ka punë. Falende, shumë për parin ndoni. Shka është puna që tina, thuj baci që a gji, a nga traftoj mi është rja peta, shka po lypi nga drunë livava? Po, që e fal. Po, baci a gji, mësu ban merak, mësu ban përshëndetje, mirë mroma dhe ty atje nga dimet Kosovës. Përshëndetje dhe ty e... Ta është një pas sërdese me mu Sabri Hoxha, falende dhe avdiva. Me gjithë vllazërit e tu, përshëndetje gjithë diasporës, vllazërit shqiptar. Çfarë më thënë pronë? Përshëndetje. Ju faleminderoj ju mas po, ju faleminderoj juve. Nuk jeni donator, ndihma me shkep ju. Nuk jeni shoqot më para pik. Këtë aksion e ke marr mbos AG Sabre e ke marr se nuk mund ana me fondë nuk do të thënë se. Faleminderit edhe ata. Edhe ata njerëzit që i binë buke se në faleminderit, pa jo, sa do është një se nuk shijet. Po bënë një vend që ku të shijet e do t'jesë shajt e Allah i ko shumë por që do t'jetë me 100 vjetë me 200 vjetë një shajt. Që ajo është e vërteto. Se sa të honë buke një se kemë barë buke. Ajo të kuptuat të sere. Kuptuat. A kur të buat një shajt, su kur të bajsh një gjami i shajt, se si gjami i të maru ti. Te Allah i ko shumë por një të maru gjami. Se... 8 antor me fjetë me një lumë, na e dim a jem gjyksa të maj, a nuk jem a ka të gjyksa, 5 gjyksa, 10 gjyksa jem, po më qitë e insonit janë edhe 50 gjyksa më konë, kur s'ko ka me morë, s'ko të vofë e janë, së në marëna së mi bade ova. E ty të ka që zotë, të ka që i koshë më falë, e të ka që zotë, e të ka shti mendje për minimu fukarohës, Allah është për blikë ty, a dhe sabre, edhe fatin guqin Allah është edhe për sebeptore po. Edhe kejtë diasporën, Allah është përblje, po mund janë. Gjodi teme, janë të inimu e po të gazdojmë mas shumë ti, shumë ti janë të inimu në bos, teme janë të inimu mas shumë ti. Se për shkëpar punë në bos teme, o, unë e kom punu për shqiptor, o, burë, o, jaran. Unë e kom punu për shqipën, kom punu për flamur të unë i kom punu e. Përselëm video, se nga ka të rathu mi e shtri, që përselëm live stream jam. Unë e kom punu për shqiptor. Unë e komponuar për fol. E kam donatorin kryesor, është vlla, është veterani i ushtrisë lindore i Kosovës, luftari 3 luftëra i plagos 16 dhe po ma ka shkruajtur një mesazh thotë si e nderuam kështu të pyet, a kam filluar ai sen me punën e arsimit. Edhe një gjon. Po e tregoj, Kadri Dogoni nuk ka shoqat. Unë me Sabrin ndihmojmë shoqënisht, unë i dërgoj edhe parët mia, atij që ma merr mendja. Unë i qoj parët e mija, parët mija s'përzijet kërkushi. Kalzoj se shka puna e mjeshtrit, se donatori kryesor po do me ditën. A, puna mjeshtrit, u godit mjeshtrit, sot u godit, që ashtu që shukon a i godit edhe a i u godit, edhe nesër vjekis me të në tete, 15 dhe në tete gjys jam këtu, tha jam, se tha Ramazan është asit, së nuk qënë e jetë asit, tha dhe vim, tha do t'ja fillojmë, tha me emër të alojë, 3 ditë ku të punë, kote në ditë që kote. Komandrej sa kjo, me emër të Allahut, i thash shamon mës ma bëj histori, e më mërë në sy, të denatori, Kadri, aga Sabri, thash të e kumë shtuj që një, ofë ditë që dy, e kumë shtuj e. Thash e sot do nesër, sot do nesër, po jam nuk ka, na kemi punu, shë kemi mujtë mundësi, kemi punu, falimin deri për juve, Allah ishtë për blevë, zotë i rujtë juve,
na kemi punu në atmosfirën tonë. Po, tash kur gjem mjeshtri, ai ka thënë çdo puna duhet bëhet. Donatorin tonë që i kem, 16 pluma që i kojnë trup vetin, Allah e rujt, Zot e rujt, Allah e gëzë fëmijën, Allah e largë dhimbten, Allah e largë besmuja, me të në që kohë, me familje, me raketë. Nëse në kalon, ka që vullnet ma në kalon, po të bëj beqi, nuk mojnë, nuk mojnë, o, së më ka një mund për unë, thonë një fjone, ashtë një qare pori, së më ka një mund, ashtë një ashtë një shoqotë, ashtë një kush, për vetëm, vetëm vlasën, vlasën e tërë që janë, kush mundet me në një mund, shoqotat, nuk për në fëzaj, ata që dojnë me në më në bashkan gjitën, ta bashkan gjitën, po, të gjithë kush, Musulman, Baciaci, për këtë ata që e din, jashta shëqatës, në mënyrë shëqënore, une ja kam ble tokën në fushë Kosovë Bukurijës, ja kam ble një, ja kam ble tokën një merë Hoxhës dhe ju kanë dërtu shtëpia, dhe tashti në fund jam t'i amaru dy dhoma që edhe një banjo, juve vetëm për kontributin e malë që gjeni dhonë për popullin shqiptar dhe për Kosovën mas pare, për Kosovën, se edhe ju jeni Kosovë, edhe Ashkalit jeni Kosovë, edhe Romë të Egyptian djeni Kosovë. Mu pëmdhem se jam kritiku e padrejtësisht dhe jam akuzu padrejtësisht nga njerës të pacip që më kam postu dhe smesin dit pëm postu e dhe pëm vjen një noti që e kanë largu një njeri drejt që i kanë imu shumë njerës dhe se unë s'kum pas zorë se unë e jetojnë Dani Mark. O është një vloj ma, aj që i ka 16 pluma. O është një veterani u shtërijës të lëvëntarët Kosovës. Po, është në tri lufta ka morë pjesë, qaj është? Qashtu, qaj është? Po, që i ka, po, edhe kjoj personi që peshepni është furnizus i ushtrisë shlimtarë të Kosovës me ushqime, në rajonin e Grykës Saraneves, në Drejnicë, në Lipjan, në Shtimje, në aton. Sa mërinë nësë më kamerën, se pas do të kjoj që pas. Allah dhe u kovë, ata që kanë hongër për durët mija që ju kombojti shumë, Allah dhe u kovë, katë me katë ju kovë për meje. Se unë kom posë edhe rezikime për të kazoj detën, po unë që kom nuk për të veshni se neve për të kazoj detën që në kanë shlu hajtë, se këta me neve jone në kanë shlu hajtë, se me pasit që këshem të përshponu unë e mund që të kisha për të kazoj detën, po e jam dhe për zoti, më ka pështu Allah, më ka pështu për zoti, qështënia, jaranija, më kanë mojt me bok, më kanë mojt shqiptor, popli shqiptor, po dhe ashkalit, Puna e mojnë, plene që o të besë, në ata puna e opi, s'po thomë që jasë një spire për të zekër ka niqë. Edhe ata puna e opi ka pakës kur për ka mundësit e veta, që më të refuzur kanë. Kërë kanë e kërë refuzur, kush mundet me naqu, Allah e shpërblift, Allah e rujt këtë. Po kush nuk mundet, apet më thomë Allah e shpërblift, Allah e rujt. Po, për shpirë. Do me thonën që nesër ja fillon i punës, apo? A me emër të Allah që jemës në shërat, kemi po vedere dhe kemi po loj për nesër me emër të Allah që jemës në shërat. I shola presë me të një sabam, me shpyrë. Fantesum. Am lejon pak ta lidhi, isa është në ija, a mërë kompjuterin, a e bëne e sremer. Më lejo vesh pak ta lidhi e shtref në ijen, klutna. Po, më shpyrë, më e për me gjithë qef. Shtref në ija. Me gjithë qef, vesh me gjithë i djeri shtile. Më lejo vesh pak ta lidzoj, më falj vesh pak. Sabri o, gjangoj mirë që të pesash. Ki ven nga një vlo, nga një ushtor i lirijës, lushtari tri luftrave veteran i plagosur 16 herë. Ngoni mirë që ka për ju thamë. Ndëgjone mirë se ven nga një luftari lirijës. Sa t'jen gjallë Kadri Dogoni dhe Sabri Hoxha, unë jam i gatshëm të kontriboj ku të kërkon nevoja. Me ndimu, veç thuj agjis kur t'vjen puna të stubat dhe t'hin live dhe të më njofton se po du me dit si për punojnë dhe si për lidhën me tjetërën shpi. A, që ashtë të ato pacientër këmë ja qitë live. Pa qëtër këmë janë qitë lajpë ato. E, që t'jo është, anita o Sabri Hoxha? Që është to? Po, një minirë shpitina shumë, se unë do t'lidha në të, se ajbo ma ki pilofi, më ka të do që të bëne, dhe do t'a kryo ato pa qëtër. Se qështë ta të nëjdo që katina. Sabri, kyqu edhe kyqu t'ka merën qërë ma vla. Pa që janë që, ma pas pak lidhë mi prapë. Ajdo, kuj, pa një minirë shumë bëjtë e Allah e Sabri Hoxha, po du më jëtë tonën, op, më falë një sembranë telefonin se këmë pështetën që ati, du t'ju thamë që kompjuteri që ju ka folë nga Niti Mehmeti, vlau tonë në shkup e shref në ijës, dhëtë më rije në esër, e shref s'kom një asë një lajmë,
Sabri Hoxha tu kisha lutën që të shkyqës edhe kyqë u apet që të aqoj kamerën, le të adin njerëzit se ti i ki kryja manetet, gjithë mund dhe na kena punu u rizal lilla. Sabri, s'ka merë s'kije. Vetëm pak. Dil pi videos edhe hyna petë se kamerën së të të bom. Dhe, thash edhe njerë, a mirë tham qaj meri, tha janë të bom shoqatat, shoqatat janë të bom biznis. Shumë obvious. Na jo kemi qelë sytë mirë bo, jo njo në këtë mënyrë, që më kësh përdorën njerëzit, mos më bo kur farë transparentse, mos jilë kesh me donatort, më bloku donatort. Te neve nuk pranun këtë gjona. Qashtu. E thashti. Dhe broma. Përshëndetje Kaçaniku legendor me Sabri Hoxhën, përshëndetje nga Kopenhaga. Lot Sabri, qysh kam sonte? Mirë, falendet Kadri. Ju si jeni, jeni mirë. Qërë dhe më të këmë thonë, kur ti je mirë, unë jam seher mirë. Priu! Sabri, Action 23 hour. E kena gjithë mjeshtrin tjetër tashti për fat të mirë, për fat keq kanë mes njerëz alo pa besë që premtojnë dhe nuk i kryjnë obligimet, pi nesër fillojnë punën, e dëgjove se shkafaj i shoku jot parzit. I malo shtaj vlo, i malo, zote nderoft, zote jalo gjithat mirat atje dhe familjes, shëndet për atë vlo shumë. Respekt. Amin. Besim, po e alëshoa besim dhe. Hajzer Zabërgja, falemderë shumë. Ne t'i ledzojnë të tjerët, respekt për Hajzerin, Ismejk, kinë. Asfonina, asfonina zonja. Jo ta shumë mirë, parëzit mu më hupi zonë. Baki Drizi, përshëndetje, o Kadria e Lodhë, që shi e me shëndet. Baki mirë, jam falemderë që të përshëndetje për legendën e humanizmit Sabri Hoxhës. I kërkoj falje, miku ten shtrejnë. Hajzerit thotë që Kadri Dogoni ti e njeri i parë ti ke mbet në historinë e humanizmit, njeriu i parë ti e që e ke zbëlu humanizmin, le dole dikush të thotë cili humanit, para ti e ka ndimue asë një hiq, more, po, asë live stream asë kanë ditë me bo, është e vërtet. Dhe dojti komentë, dhe sonë asë ti komentë, sënë pelezoj asë i shumë. So është problem, përshëndet e paki dhe Sara falender shumë bekim e në mirë në besim vla. E përshëndetmi edhe princin, Shaqir Baci Kadrit, Luan të kemi ty e njeri i drejt, Allah e trujt ku të që, Shaqir Bosi edhe une ty kam, për ty kam respekt pa kufi. Une Sabri Hoxha nuk bojmë dasina. Kur njerë, kë Sabri Hoxha nuk më ka thonën pse për shkom pionimon ashkalive, rombe, gjipdjanve. Kur. Edhe gjithë mund më ka thonë, Kadri, para zotit jenët barabartë, si ashkalia, si e gjiptioni, si romi. Që të fjallë mi ka thonë Sabria, jo pëse une s'kom dit, po une kom mendua si qashtu është, se jemi të barabartë, po thamë ne jemi silën shumirë. Etem Shqiponia, ta asë zemrën edhe tyje, se i madhe etem Shqiponia. Isa Mehmeti, e shtref në ija 100% nesra e merë kompjuterin, Allah i që përblirë ty dhe familjen tone, Arjanit Allah. Arnon Noli, përshëndetje oj legjend, përshëndetje vezirë edhe tyje, nga unë dhe Sabri Hoxha, Arëshat Gashi Doj, Besim Sinoni, falëndesh shumë, El Qapo, ty të përshëndes, të roj lirim sa ma shpejt, nga une, Avdimi Sini, Megale Semi Zagrebi, Originali Megali i madhi e stili Amerikan, për ata që nuk kuptojmë Shqip, se në një veqë me Megale në tonë, ka dhe Originali Dogoni, të falëndesh shumë, inderuar, Avdi, legjendë humanizm, Sinoni, Idris Berisha, Semi Zagrebi, Rëgjinoli, ku e ki isha mien. Jo e qështu ma mirë, se stili uka uka është kjo. Qështu në. Jo, jo, iqë, absolut. Valdet dojë, përshëndet. Diri, diri në vitin e ri. Sabri, a e mormi një aksion për Lipjane gadime, ku dole në dole, si ti bojmë një 30 familje vlerë 1500 euro minimume. Une e marë aksionin, ti veç kime më përkra. Pa tjetër. Ka dalë vesh pak një sekundë. Baci Kadri, Originali, Dogoni, një pyte një mendim nga ti e du pse Halil Kastrati një glindimon në ashkalive. Inderuar, blerim, këtë pyte e shko bënja Halilit. Po, kërkoj pale, ka qaniki, ka burat, falenderit, përshëndes nga përshëndes. Na, po, nuk pa me pullë dhe për ta se a i ka pullë dhe veta. A ka mundësi me mleju pak me fullë? Pa tjetër. Ne jemi individa, ne kur jemi konë shoqot, ne kemi morë shumë aksione.
Mi po tash jemi individa, kadrijat janë në Kopenhagë, unë këtu në Kaçani Kosovë, kështu që na kryjmë amanete, na bojmë punë, na bojmë vepra, mi po shoqot nuk jemi, ne kemi këto vllaznit gjithë mbrapa që na përkrojnë edhe na mbështetin edhe që kanë besimin më të madh ndaj neve, kështu që me shoqota mirënuni me dhe bani pyetje, neve pyetje zman me nabon për rasti Kashtë, shoqor, se si me kashtë, shoqot një falemderit, Sabri. individ Na imi individ, do na bani njëmojmë shëshnisht. mikrofonin. Po, ja, hiç no comment. Që, besim si noni, unë për ju tham, hajde, unë për nisi i pari, kush unë bashkangjitët minimu 40 familje, 40 familje, për tyve 30 a shkali, për shkak se janë pak ma keqë, i kemi nga dime, 10 shqiptarë. Me gjithë se 50 familje shqiptarë i kena animuë, kush unë bashkangjitët, unë e nisi i pari, aksionin me 2 pako. Me 100 euro, kush unë bashkangjitët mua dhe Sabri Hoxhës për minimu 40 familje tashti për Bajram. Terim Bajram, shka thuni ju? Përshëndetje Gzimoti. Na im Guci përshëndetje. Kush unë bashkangjitët? Me 5 euro, me 10 euro, unë e nisi i pari aksionin. Unë i qëj 100 euro, i pari, për Bajram. Nga dime, 30 familje, dhe në Lipjan, nuk e qenë minë shoqatën blerimin ndërruar, për shkak se u kam jetën time, unë e 5 vjetë. Nga dime ka nevoj për 30 familje atje me që ka nevoj, se vërtet kanë nevoj ato mi ndihmue, mi avletu pak sofrën për muajin e Përshëndetje, shenjtë Ramazan, si lë. për ditë Bajrami. Ka, do me thonë, pandere të hajzer, ku shumë bashkangjitët muhe që une i pari për gadime, për këtë që to familjet ashkalit në gadime, 30 familje, 1500 euro, edhe 1400 euro në duhet, une i jep vetë 100 euro. Une i pari për 2 familje, edhe për shpenzimet e Sabrijes, unë kujdesna, nuk është problem, hiq, besoj që BK Centrën a jep, Sabri një kombi për mi bajt, pa prirë. Idris Berisha, alo të të në keshët, Ma nëse mi tjetër. zakrebin të agalnive të të kujtojtë kur thash avlavi agronë tije. Respekt Kadri Dogoni është gjënë fandet King Beso Hugo. Unë O, për ju beso bëndi, Hugo, respect beso. respekt për mikun të në Shëndet, shtrejt, indi, brother, shumë po respect. trashtë nga unë të Sabria. Që ku jeni, pare direkt e dini se ku shkojnë. Kadri Dogoni së pranon pare, me dokumenta, me faktura, me centa që shtu punojmë. Për parim Beni Berisha thot bravo Semi, se kadria shumë zemër mirë, po ja kanë marrë për dobësi që ta se bëhet shpejt nervoz, e të provokojnë me folë për tjetë mirë, e ka Semi leti vetin, ata pse jo, pse po thuj si njëjtë të tjetë, si njëjtë të tjetë, si njëjtë, se ato më kanë këshyrë mu kur këmë bëhë humanitë të ndetë. Shënë e video, shënë e fotografie, unë kur këmë bëhë humanizëm ka këshyrë. Avdi Misini thot unë 100 euro, 20 euro për Semi Zagrebin, originali e 80 për 2 pako, nuk është problemi, mbulojmi, që kam donator, mikun tem, Avdi Misini, Grande Kadri Zegares, muchachos, François. Dogan, i përgjitet, një ku jemi shtrejt, Odi, Avdi Misini, Mirimo. hajde, 200 euro. Na i kina 200 euro, kush më bashkangjitet minimu 30 familje ashkali, tashti në gadime. Une, për momentin, i kam 200 euro, 100, une vetë do t'i dërzoj, 100 do i najope, miku jam shumë i shtrejto. Falendej, Sara, që 50 euro i kam nga një person që njo e di kush është, e falenderoj shumë, 250 euro. I dha, ngo një mirë që dhe një aga sabri. Ngo mirë aga sabri, a i kishti i drush për ejtit? Po. Oke, okay. Hajde, këshire mirë, ngo mirë që dhe njëna. 200, 100 euro Kadri Dogoni, 100 euro Avdi Misini, 50 euro Sara dhe kësu shtot. O, heroj të Kosovës, Kadri Dogoni dhe Sabri Hoxhi, unë jam i dyti për 6 familje dhe shpenzimet e Sabrijes. 6 familje, 300 euro. Kadri Dogoni, 100, 400. Avdi Misini, 500. Sara, 550 euro për familjet me nevojë të madhe në gadime. 550 euro për 5 minuta. Falendej shumë. Sabrioga, Priu, priu! Legale! atë kumëzon që Allah i në ka zgjidhë, o burë. Na nuk dolmi me kështë përdur islamin. Ja. Na nuk e kështë përdurmi. Unë e emnin Allah të përduri se e adhuroj. Ama unë nuk dalë mu lutë me kënu mi mashtru njerëzit, ne më të lojtë. Asti, na e mi është Ja. Valdet Kamberi, na para gjitët me dy, që ti ja futi, Valdet Kamberi 100 euro, 650 euro Sabrioga, 650. A pas kam rola, spishona do Ndo rola se kja kërëme me të keshme, me mbuqa, na keshmi, 6, që, ati që po më rolet, 600,
Ja, ti Leonard, ti mor, bol ke mor. Ti që dejna leç dejna, si na kse kene po me po me lumer ti. Kjo është për... Lej brolat, muslovi brolat, se i ka berak brolat. Po thot, po thot vlau jon, legjenda, unë ja qoj sabrijes direk, ja e pëndor edhe ti e di, ka kujdes nga përshpenzimet. Allah është përblet donatorin kryesor. 100 euro katri dogoni, 300 euro anonim, 400 euro, 100 euro, vetë për pak, mos harroj se është shumë për me mojtë men, valdeti, 50 euro sorat, dhe avdimi sini 100 euro, 650 euro, sa minuta, 8 minuta, mrollu si pëtë binë dhëmë, pëtë binë një ka, ka se pëtë binë një, po, atja që një më puqë. Jo, më si qëmë push, veç përshëndete me priu, priu, mrolinjo, mrolinjo. Mbrolinjo, të përshëndetmi une e puqe sa bri, që shtonë. Më falë, përse të. Që te ja i ki. 650 euro. Për komunitetin nga dime, Ashkali. Unë dhe Sabri Hoxha me shok, me vllazni, i kemi siguru në këto momente. 13 pako ushqimore. U kryje, falëndesh shumë. Edhe e pimi një kafe, po të Sabria. Mrola, veç ku ti plasë zemra, pi mrolave, që kur po qënë qëtu shok, donacione. Po do mu plasë, do mi plasë zemra, do mi plasë. Gjë. Po. Qëre pi Amerikës, që në mirë, u kryje hiq, po thot anonimi, sabrit tonën, ka dhe se kam në edhe dinacirën. Uë, tem Shqiponia, bre! Ha, vëtë pak, uë, uë, sabri oqa. A të E po. tem Shqiponio grandi! Qëre? Shqiponio! I malo, ki malo. Qëre, e tem Shqiponia, legenda e humanizmit, Shqiponia, këmë lënë e në nëne, dhe paku për shqiptartë, unë i kry, la, për hyrë të Ramazanit, dhe paku. 13, 23 pako i kemi siguru në tek të momente, prit sa prit sa të orë, prit pak. Nale, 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 nale. Ja, se jam të rohë. Thuj sa prit për dhe tonën në Kaçanik se kam punë, në Kaçanik të akomi. Qashtu, ka dalë, Amerika, Amerita, sa prit, anonim, 200 dolar, i pje 160 euro, mos ga bosha 20 euro për sa prit, 140 për gadime, anonim, please. Please, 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 Love 29, you, 30. America. Love you, America. We love you. 29, so po bojnë sa bëri, 13, 23, edhe 3. Valoj, ka drejur e kam matematika e mi doktor, në veç. A, ti dysha këndesh me talon matematikë, ty bedoj, për kam të drejt. Matematikën se një fjetë. Kemi siguru shumë, e falenderoj mikun tem shtrejt, e tem dërmjonin dhe të pako, falenderoj dhe tem i madhë jetë, do. Sabri, Respekt a e të shë, gjithë, të gjithë. gjithmonë që ki që jo të mrojnë, veç ku të nini që ka shkue në spital e kanë që i ka ra zemra në pikë. Ska këtu, dhe. Kupisheve ka në tja të mrojnë, o të spisho kërkun, kupisheti. Ishe kingi, besë u ku tha, o, myti që të me mrojnë, abe. Fol pak ti të. Grande, besë u ku i malë. Falë të e shumë. Lezë dhe motra, na u ka bo shumë. 23 pako i kom sigurue, hajde, lejmërona një krejt, një pako 50 euro, më shoni me kryes Oh, vërru, spitetit ka që këmë primo, primo, Amerika stili. O Suleiman, mos që më role, o Suleiman, se gabimi ki që më role, më për në reket më role. Më role, Remzije Buzoli, zgërk, lëke kije, lëke kije, pu që Remzije, që është tonë, 23 pako, O Suleiman, e ke këtë mrol, se gabim Makedonën, se di që ti mrol asë më qënë. Valbon Suleimani, më puqë e kije edhe blok e kije, që ashtu. Edhe më shlip mo. 23 pako asë qeveria për 5 minuta si ban. O po, po e kune e kom njësën këtë vetë kërë, se unë 100 euro i qëj vetë. Po e për atë dhe kërë sabri. Kapelë. E, selamin e fundit, ja epë. O Valdet, e ke mrol asë gabim Makedonën, e ke mrol në për atijit, po banë like. Valdet Kamberi. Dos po vinë mbrojtja. Dajo. E ke mbrojtur në fakt. Po mbrojtur, o doj. O valde të ke mbrojtur atë jam të thon. Ni cilero ne ka çu për çelë ka shlu mbrojtja të valdeti. Çfarë për gjëra? Jo me po pojmë a i kohën e kejtë, 23 pako, 1150 euro për 5 minuta i kena sigurue aksionin e kumë nisi pare, a banë mu lift du pak,
A ban mu lëvdu ba. Megale, megale, prio, prio për megale, na dhe ketë. Megale, prio, prio, megale, prio, prio. Ej, alo kina vakt, hajde 30-40 pako, bashkan gjithoni, 10 pako i modhi e tem Shqiponia, 10 pako, a manejt i kryet të Sabri Hoxha, për 5 minuta, a qeveria me Kosovës unim lidhë në me stilin Amerikan, lakataka, priu, priu. Dhe shkoj këtu në, pa dhe shumë absolut, më rola s'ka lidhë se nuk po di njerëz dhe shka me bon. E përshëndes, Blerim, falëndesh shumë respekt për ty, Blerim Ishina. Hajde një kongë për këtë juve. O, Blerim, përshëndet e komandant, Blerim. Ska lidhë dhe, sa problem, vetëm pak. Ako na i kongë me tupona, Gadrin, na i kongë me tupona. Po nuk i dipe me tupona, jam, une jam kësi i molit, nuk i di këto me tupona. Ka dalë, që dej. Ka dalë, ka sabri. Une e ndëgjoj bashkë vendësën tem me maspari që kam respekt pa kufi, mas anë i shkojmë. Edhe po. Kush ma ka i nati i qofshin knusat, knusat jare be, ha? Ha, që është to? Ja, kres. O, ma dhere ka shni që për juve. Falem dhe e shqo. Ma dhere, bravo. A ka sabri? Jo, se sonë të sena për me kajtën, 1150 euro i kemi sigurue për familjet në gadime. Reshat Gashit. Bravo, se vërtet. O, jo, për jetima o dhe Reshat. Ska lidhë se i drejtojnë prinë, si primu, primu thët, për 5 minuta, atë një mi vot 2000 euro, ka dalë më sëgotni. Jo, është. Për këtë juve që jeni këtu, aksioni në gadime, aksioni në gadime për 5 minuta i ka thyrë rëkletet, skalaj, falemderi shumë, 1150 euro, falemderi shumë, halo, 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 shkoj me kongën, ceva rekën, edhe im shonë, mua bere, prasnici, për muë, për juve, për akën sabri. Rio. Areshat Goshi. Hajde vlasni, një pako, dy pako, traj pako, fir, fem. Naj, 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 naj. Abdimisini, 100 euro. Kadri Dogoni, 100 euro. 500 euro, jetem Shqiponia. Anonim, 300 euro. Sora, 50 euro. Amerika, 200 dolar. Tron, baby. Më falni vetëm pak, mos më keq kuptoni. Ky aksion është u mirë për gadime, për shkak se kur ka shku Sabri Hoxha në gadime, do t'ja u kallëzoj historinë pas kësaj konge super të bukur. Qështu, veç pak Sabri. Ky aksion është u morë për jetima o burë. Po duhet me ndërprej këtë këndë bukur për komunitetin Ashkali, i cili kove të fundit vetë po shkelet nga shoqatat e tyre, nga shumë shoqatat që janë atje,
të cilët dalin dhe mashtrojnë në emën islamit dhe i lojnë thmit. Sabri Hoxha, gjatë kohës tri ofshe që ke ndimu mbi 50 familje me jetima, ku ki po të merën matë madhë për momentin dhe më trego se qysht ka një këthmit, Allahile, kalzoj këti poplit, losht kam, ma ban Allah që përkërkoj po tje, kalzoj mas mitë se tje dhe shmitarë. Ova, për Zotin ka drejt që aty nga dime, edhe serë që kum shku, me thonë drejtën serë, e kum një vetin mirë për dhe vetin keqë. Bile dje kur kesh, mu ka ly këtë thmit, si e kanë po kërën e borë, se për njojnë, një që ndolë për porë aty dhe kejtë, kur kom dolë për kërët, mu kanë gju kejtë. Prion, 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 du bo këtë mija. Unë shkova veç, shkova spontano, shkova me vullën, thash, ti vizitoj mësë ja kanë fillu mjeshtrit punën, thash ta baj një video të shku. Pas që e vledat pjesën e nalë mas asaj dhomës. Edhe qashtu, po aty vërtet ka nevoj për që ato pako. Ka nevoj se të merë aty. E ka po edhe i vloj joni tri luftrave, ati ju kanë mund shkeq që të lot, u mërzit qatë shumë. Une ditën e parë jam mërzit, po une jam boj njëtë mo me këto mërzije, me këto bujtje, me këto gjërat. Duke i por, edhe shoqot kur jemi kun, kemi po mere kamos, shtu që aty është e qilume që kja aksion për që ato familje, shumë është e qilume. Edhe njerë, sabri më falë vetëm pak edhe njerë, pander në Serë Gjeladini, për ju kalzeni zhonë, ki aksion është morën për gadime. Mosë më shkru një mu pëse si një moni Leonardit, pëse si një moni, a pak i kemi një mu Leonardit ta? Na njerëzit të ashti së një mush mi frëshderat një u kalp ushimi së kur të ajë bacinuji që që është mi mil edhe u kalpke. Dhe një këto mua bete, ju e dini bolë mirë që Leonardi është ndimue me pare e pare, të ashti na shkak pasi, a mos kemi obligim na për Leonardi të përketa, qërë ajo bukuria, zban zonas që komenton, veç këshyrë. Ki aksion, për e të fundit jam të ju thonë këtu o të morë për gadime, për jetima edhe për thmit vogël. Për të merën e matë që ka pasë Sabria dhe unë e kum fillu këtë aksion, mu ka pashkan gjitë e temë Shqiponia me 10 pako, me 500 euro. Dhe mu ka pashkan gjitë një vlon nga Amerika 200 dolar, u pashkan gjitë anonimi me 300, me 6 pako, u pashkan gjitë Sara me 50 euro. Dhe pare të ketë t'i qonit të Sabri Hoxha. Dhe pakot janë 50 euro dhe blenë në BK Center. Prejt blenë BK Center. Pakot kanë higjenike, kanë gjonat matë mire që një shoqat mundet me dhonë. Pakot kanë oriz, kanë veget, kanë kryp dhe gjonë qaj ko, ka shëqer, ka shampona. Po, këtëve ka pak, që tene jo dikujnë ashtë 700 euro, dikone me lonë pa bukë. Qispe, që shpo kiftyrë më shkrujten. Që doni minimu ju shkun, një moni mëre. A pak, a këtë. Po jo, po më shkrujnë privatë. Po aneve për të shkrujnë, për mëse le shkrujnë a kire, edhe mujë u me tërë të më shkrujnë, veç mëse javë këthes, ka lidhe. Sabri, më falë vetëm pak të lutëna, a e këndi mu ti familjen e Leonardit? Po, ve, ka dhe po. Për afërsisht ti familja jo, të thmitë të tu e ka një muë, plus. Ta është ti, më ka darë Sabri, dikujna mi a që 5-600 euro, 700, e dikujna mëse me pas bukë të lutëna. Ja dhe, ja, nuk o korekte, nuk o po. Po ta shkrujnë me këtë dhe njerës, shkrujnë njerës në sumpinol me tash, po një gjokë të që s'pedin që në shoqot nuk jemi, në jemi veç individa. Qashtu, na hina të një mu në mënyrë shëshërore, këto njerës që po në bashkan gjitën janë ta neve, këto janë... Këto janë njerës që e kanë besimin të na, edhe na kur nuk do t'i shgënjem për besimin e tyre që kanë dajneve, ne do t'jemi 100% transparent, do t'i krymë amanetet 100%, do dhe e din që na i krymë dhe... Na i kemi 1150 euro, 23 pakoj i kemi siguruar, dhe kush do me nën u bashkan gjitë për një mu?
Pa lusëm. Ju lutna mos më shkruni dhe mos më pengoni live streamën shëtena. Kjo aksion mirët për fëmit, trishtimin e malë që kemi morë nga dime, du t'i falenderoj krejt në terim të momente, muni me na u bashkan gjit në një zbonë të nomi pse i qeni 50 pse e lemni vetin keq. Unë jam pjesëmarrës i këtij donacioni, për shpenzimet e Baci Sabri kam kujdes une dhe donatorët. Që veç pak sa bëjmë vëllë. Kërë e shka për të thamë botër, mësë më të ngonë live stream e di unë punën pak ma mirë se ti. Okej? Okay? Qështu? Po. Mësë mësoni mu se kujna e javqoj në dimat. Unë e thash këmë thonë edhe për ju kalëzë një erë. Si qa ku i ka dritë dëvonit është në njëzëve nuk i bojnë milionera. Unë nuk muna mi a që dikujna 7-800.000 euro e dikonin me lonë pa bukë. Na, unë nuk lejo e kështu. Harroni këtu mua bete. O sot ki mua bete. Ska këtu. Shto që mësë këshyni me na prish neve këtë live stream, që doni me që qoni mëre, qoni mëre si jam t'ju në ala, o që shtu sa bre, do mi a që filonit, ja qon, nuk është problem. Shto që mësë na i prish në këtë atmosferë të mirë, të humanitetit, i kina më ledhen 1150 euro për një kohë rekorde, gjë që edhe shëqatat së në bojnë, mytën të bërtitën kote kanë, se këtu është baba Sabri me agën katri, shkurt e sapi. Edhe unë aksionit gjithmonë i nisi vetë, po kam njerëz të mija që shëqyrë Allahit që ne e kalon njerëz si këtu, për shëtatu në amajtu, këho Sabri Oga. Shëta. Po. Pol, dishte me thonë diçka, apo do me lidhë dikonin, a as... A me folë. Lidhë. Jo, lidhë dikonin. Jo, kush po do me folë, Fatil Kuci, apo do me folë. Sabri, mirë jena, besoj që do t'i bojmë 30, edhe 7 pako na duhen. Jo, e rri që t'u rri. Edhe 7 pako, hajde. 23 pako, edhe 7 pako nesër, nesër, me njerë, mas nesër, Sabri Hoxha me kombi të BK Centrit, këta e kryin, edhe ashtu. Shpëndonë në për grupe se ka njerë që dojnë me kontribu, po mu më kam bloku 7 ditë së mu i me shpëndo se e kumë shpëndo shumë. U kryi Sara, mos u banë me rakë vlo, 50 euro i ka dhonën Sara, e falenderoj shumë nga thellësia e zemrës. Falender, tu jena të folën, jena të folët për gadime, për shkak se më ka arë keshë, ta Sabria, po më vërë mare, po duhet me koptu, po që ata o rëshat, po si, për që ta mu këto mu kanë gjytë, mëse usë këmë doshtë, i kanë kujdu që na i bëjmë milionera me nejtë në kokërshpinës. Unë nuk ja qoj munin pesh, këti vlavi tem që këputët mare gjithë ditën qohët të ju kryo manet e juve. Falender shumë, meri di broni pasha Allahin, hak që ta njerës që kanë shëqate, kanë bëja blogari para Allahit, sepse pejgamberi i Allahit nuk kanë thonë qeni shëqate, po kanë thonë jepni sadaka dhe zëqate, për që dhash dhe ndalune shëqate o baci kadri. Nuk e di i burë. Na i na të punu në mënyrë shëqërore, i kemi siguruar 23 pako ushqimore dhe shpenzimet për Sabri Hoxhën. Baba, prion, prion, you know? Prion. Përshëndetje Burim Desku, unë jam si djali i ri. Haqojmë një muzikë për qëto patriotat, për vëllezërit e tonë, një kongë nga Sabri. Kur të vinë një kujshi që dhe me sakicë, këtu të shpia të të ere, të cëlla, vëllë. Hajde, kush do? Hajde, kush po na bashkan gjitët? Së është problem hiç, nuk ka problem. Ne mënë Sabri Hoxha, po. Sabri Hoxha, veç pak. Oj, zemër të hasë zemër. E, mërë Sabri, kush është me ditë ki? Gjithë ditën a për autobonat Amerikës, re. Kalzema sa njën privat. 200 dolar, katë, po. 20 euro për Sabri Hoxhën. Por më harxhi, po. Hajde për këtë patriotat që na kanë shlirue të erin ditë sotit.
Frio, frio dhe avdi, frio. Vedeți-o pe tua terenă. Vedeți-o, ndërprej këtë kongë të bukur dhe po ju kalzoj që në tërin këto momente i kena 1150 euro edhe 7 pako në duhen. 7 pako, 30 familje i gëzojmi me njerë. Ashtu si që ka zanot Aga Sabri, a i kishti ishë për e ti shtru August? Prio, prio! A, do të si, si do gjithë pa që bukur, kur dolin ato thmit atje, të më prit. Prion, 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 anë ku t'ja pëqes kejtëve paketat aty, kanë më knash, bre. Sabri, kam qef që tyve familjeve, jo pëse për këtham tyve, me morë këtë aksion Haxhit Donçi, po jo me të njofë shumë me një mungë, ato ishin këtë danqë, për shëndeti ku më në vajon, për shëndeti e fatet shumë. Unë në qatë logje, kadri, që e logje. Qatë logje, qatë logje, kime një mungë, qatë ofni që ta kam bo prion, prion, fatet, merë Dibroni, na i kina 1150 euro, veç pak akumajt men se kush ka vënë donacione. Kadri Dogoni, 100 euro. Avdimisini, 100 euro. Valdet Kamberi, 100 euro nga vloj Kamberit. Na dule o një donacion, 1250 euro i kena. Mentor Buja, 1250 euro për 5 minuta. Dhe shkojmi kështu, prej fillimit. Vlojem, Arsimi dhe Valdeti ga 100 euro, 4 pako. Kadri Dogoni, Avdimisini, anonim 300 euro. Tem Shqiponia, një vlon nga Amerika, 200 dolar, 50 euro Sara, 1250 euro, prion, prion,
dhe na vynë edhe 5 pako më zgabofsha, dhe na e kemi me njerë e krymi këtë punë. Qështu. Ako a mujte? Da ja vdi, i ka une 30 punëtor, se mi zagrebi originali mi gale i ka po. E vërtej. Pra, deri këto momente për një kohë të shkurt, i kena mledhë pa prit e pa kujtu 1250 euro, aksionin e komor spontan, sa aja lajti që i lullë që shtune, jo me dollë, me lujt me emën të islamit, apo mërgjë, po më vjen keq në ashta përkraja, nuk mi afton, po me zemër sot ju përkraja që dherë. Shërër e shtatë goshi, sa vërjo që ka thonë, edhe me fjallë në shnush, kjo është përkraja edhe me fjallë, kur s'ka mundësi ti bollë në ki përkraja, për para shë qatën. Hajde vllazni edhe sona meten sa për 1250 euro. Edhe 5 pako. E di që kam e di a ka sabri? A di çka të them? Jam shumë optimist, sikur që e kam ditë që Manchester City kam ftuar që edhe 5 pako kam më shtunë unë vul. Ki feeling. A feeling, I mean me feeling have a five package for the Yes. You speak very good English, but me no speak so good English. I speak. Thank you very much. 1,250 euro. Çeshtu. Ota. Sabri. Vada. A unë nuk luj bastore. Veç po të kallëzoj drejt. Sabri Hoxha i pranon paret, kush pimshon vul aksionit 1500 euro, edhe nuk folmi më. Hiç. Ka dalë veç pak Sabri. Moje cigaren gat. Sabri Hoxha. Kosovë, ka qani Kosovë, edhe njerë anonim, e more Sabriaga, pa të kumë kalëzue. edhe 5 pako, kush im shon? Hajde, kush im shon vullë? Sabri, s'kalëzoj. Të ndëruar misë në një aksion rekord, për minimum thmit e gadimës, unë me babën Sabri i kira mledhë gati se 1500 euro. Një familje nevejtore kam bo me shpi para një muje, nashta marrë me përmenjë, njësë është marrë me përmenjë e diju në këta. Pandejë shumë merë Dibroni, për respekt, 100 euro Kadritogoni, 100 euro Avdimisini, kam beri me vlavin Arsimin, qëra sa më men pashkru, qëre mirë? 100 euro Kadritogoni, ngo mirë. Kamberi Arsimi 200 euro, Avdimisini 100 euro, 50 euro Sara, 300 euro anonim, abonim, 500 euro, ti petim o kush, jetem Shqiponia, sa po pojnë, akum harun e ikonin? Qashtë, ta dalë që di, 1200, pandesh shumë, akoj, së desh pak meri, okej? Disja për fillimit. Jo, shkam janis për fillimit, po në kem plokë si ti, o doj. Edhe që shto gjash familje e di falnderit Vladim Luci edhe 5 pako familjeve në gadime 204 personat 206 mëjt e falenderoj Meri Dibronin ndimon familjet Ashkali edhe familje shqiptare i kam special dikon jetimat po ki rast e ka prejk Sabrien dhe kur dole me video kini me po se sa janë të je gadimja ndimot falë juve, po edhe kemi jetimat, këtër kundë do t'i regullojmë ato punë, është një aksion që, lasi. Po pëthët, atë noni pëthët ka ke plakë, pëthët ti se e harove një, pëthët. Po, ojte, usë kam fajë une që më ka shkru pa bëhem 10 euro, 10 vetë matëri, shkam i bonë që t'ejna. Iqë ju mërë di bronë, iqë s'ka problemi. Kusht do, najna të bu humanitet, nuk i na të bu Nuk i nënë të bo me të njërshëm, nesër fillojmë punën atje. Kësherë e Sabri Hoxha, po do me të kalëzu se qështë një mojnë shqiptartë. Allah i që përblivët, anonim, o aga Sabri. O mërë aga Sabri. Veç pak të jam shej i imnin, veç pak. O Sabri Hoxha, kërë o Altan Hoxha. Shka po thotë që tu? Vasis dasë. Yes, sir. Das ist 200 Euro. Nein. 200 Euro. Firm Packagen. Firm für Familien. Nehmen Antonin, ja? Pander shumë anonimit. Allah që përblev ty dhe familien tone. Me njerë dërgon të Sabri Hoxha. Sabri, une të kryo monetin më brenda
nesër, ta kryo monetin. Edhe pimi e kitë kryme. Reshat Gashi, falemderit shumë. Jetimat kena nimu 51 familje dhe në këto momente na mungon veç edhe një pako 50 euro. 1450 euro. 50 euro i kena 29 familje. Kështu, Said Jakupi, Zoti është përbleft gjithë aty në që ndimojnë, edhe Zoti është përbleft ty ka drejtë gonë dhe Sabri Kusha aftyrën për na izditin. Amin, falemderit shumë. Gjatë ti aksioni shumë shumë. Gjatë ti aksioni shumë shkurt, kena më ledhë pakic 29 familje. 29 familje, o, Sabriot. Bravo, Megale, bravo, Megale. Prio, prio! E, ka dalë në qëtejna, i përshëndes këto, falënde shumë, ta kom quë e një kotë. Adnan, qërak. Falënde shumë vlau anonim, që ki vlavi anonim, 1.000 euro ka një muë, 4 familje, edhe ta është 200, 1.200. A ka mundësi këtë zemra për që të vlavin anonim, me ma mush, por zotin. Qështu? Hajde, tru se butonin sa brejoga. Moj syza se po të qëroj. Qëri zemra? Okej, okay. Qërë, qështu? Valdet, ka dalë, u mshel ki aksion, sa brej. 50 euro e mshel Valdet Kamberi, legenda me vlau në arsimin, 1500 euro i kena mledhën, kush do me quë për hargjimit të Sabrijes, mune me quë Valdet Kamberi, legend e humanizmit, i mshel vull, kena mledhën 30 familje, 1500 euro. Prio, prio, prio! Valdet, 1500 euro, prio! Këtë zemra, kadalu, kadalu, i kena mledhën 1500 euro. Hysh, pak, kështu bënë të humanizme. Me pako, original, 50 euro, kemi siguruar 1500 euro. Fakturat, baba Sabri, që si gjithmonë, për juve, për familje të gadime. Eq, eq kena që. BK Center, këtë me fakture, këtë originalos. Normal, normal. Shkojmë me këtë kongë, Fatmir. Jo. Unë i dhash 100 euro. Unë i dhash 100 euro, s'ka ma shumë se mes pa e pagu strujën, ma nalin masanena. Ma nalin strujën, po vëllaj, vepita iri për shëndetje. Që ka mirë, po s'osh problem, ja bojmë qarën. Ej, hajde ta festojme qët nej. Qështu, a ka Sabri? Shtene na i tupan, shtene na i tupan. Na, mirë, 29-30 kryesoria që donacionet i kena mledhen, kush do me quhe, për shpenzimet e Sabri Hoxhës, ju jeni ato është... Mirë, mirë, mirë janë shpenzimet, kanë qëtu bolë, mu së mbynë ma shumë shpenzimet. E, po të nga tjetë, a eshe? A ka Sabri? Hajde, fëmi bëjnë. 1500! Oj, kaj, kaj! O, oh, bebe Tahiri Grande, përshëndetje, bebe. Dhe avdi, priu, priu! Pandem dhe rish. Legend bashkë me juve zemë, fander shumë, respekt dhe rrë, në shatë gosë, shumë respekt. 1500 euro, ok, ma ban listën, kush ma bo listën, përparim po, anonim po, me gjithë unë jam listën nga në këtu, fander përparim, shkuj me muzikë. 1500 euro, 30 familje, hajde 200 persona 10 euro, po ju të regoj që ndimat e juve do të shkojnë, ashtu si që faktura do të ju shkojnë në përse cilën pako. Edhe ju kalzoj që gjysh bëhet humanizmi. Humanizmi nuk bëhet në të dalë të rrejt poplin, të thonë Allaj, Valaj, Talaj. Na zbojmë i Valaj, Talaj. Na animoj me të lëvija. Talavi, edhe që bërë tëtë. Hajde. Originalos, originalos. E shumë. Dios originale. Sabri, unë amonetin. Sabri.
Unë ta kryj nesër mazdite amanetin, më hin rroga, edhe t'i qoj 100 euro, edhe t'i qoj ty shpenzime pi babës Kadrin 20 euro. I kije, 20 euro i kije nga Kadrin dhe unë shpenzime. Që është tonë? Megale, jo. E, katal, katal, që dhejna. E, pse re si fole parëzit pare që dhejna? Ngo një mirë, shka jam të të shkrujt që dhejna, ngo mirë. A ka sabri? Për të modhen sabri, unë 100 euro për shpenzime të hanën i krymi i kismet. Ti peti kusho, shumë që jo, edhe jemi. Shumë, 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 ja, shumë. Shumë, da e Kadri, 20 euro sa dush janë shpenzime, vlavi. Hajde sabri se s'ki me shku ashtu, ki me shku në Mitrovic, ti ki me shku e në Ferizaj, ki edhe kera qona. Dajt, tu janë 35 familja, ke harrua. O, unë edhe 300 i shpëndoj, ti e di që den sabar rije pa i shpëndoj se lo. A mujtë August, e kishti drush për ejtit? E të në gjatë jetë e brebur, shka e kona, e një mira. A keni mela, keni korra. Dajt, të dëruar bashkëtetar, miq dhe shok për aksionin në Gadime, për fëmijët e Gadimës, për të komunitetit Ashkali. Jetë, po thamë, hetem Shqiponia 500 euro dhe të pako u shimore, Kadri Dogoni 100 euro, Avdimi Sini 100 euro, Kamberi me vllavin Arsimin, a 200-250 euro i kërkoj falje, u kryen normal, 250, së shumë rëndësit ashti, një vla anonim 200 euro, ki ketri vla anonim, që jëtë jam arru shpijën 300 euro, edhe 50 euro Sara, a më s'kon kabu, më s'ja kom hongër hakin dikujna, Allah ile, kalzoni. Kja arru se dhe avdi u kon ti i pare, dhe avdi u kon i dyti. Priu, priu, me gale. Në banë Allah dhe avdhe s'pash, zotin, kështu i këzojmë në njerëzit, në ndryshe nuk dimi. Që është to? Ja, ndryshe nuk dimi. E pse ma nale muzikën a ka sabri? A u nala? Po qes nale që tejmë, hajde. Edhe kur t'ja majsh, fande shumë, i kina asiguru hargjimet ka laj dema, edhe kur t'ja majsh Kalipioni, mos jam ka ki Fadil Guci, ka gjamija moja te Kavorret në tonë. Apo një? Tashti mumi me bo mu knoqen, me kalzu diçka, edhe për ju tregoj që kjo është aksioni maj shpejt që e komborën, në kove të fundit privat me Agën Sabre, une qashtu hajtë thash, kotë shka të qyrë i kumbi kësa u e se shumë. Ti me feeling, me ndjenja punon, me ndjenja, që e ma mjësë me punu me ndjenja në shko. Po ty, po s'lash tyrë me shku nga di me më dhejmë që sëmë po shkojt dhe këse ketë fmitë po më garenin për ma si të kisha orë për Francës, koja nonën, e jo për Kaçanikit. Arben Bela, hajde Arben Bela, edhe ti mësë më në bashkan gjitës pak, një dy pako, dikun e kena. Hajde Arben, hajde se kur gjohë me viti s'kena me morë, më vorë s'kena me quë, une që s'kom punu që rafsh 4 mujdit, po Alloj është i madhë, aj ka bol, edhe na kena bol, a qështu është? E, që ashtu, këtër sen, shka pëthujmi? Po thot legendoj, ajdori, po thot i këmësu të shuk me bo prion, përkë 2021, prion, koronavirus, që shtone? Shko përbajsin prion, ku më poshin. Hajde për, ma falë veç pak sabri, dalë veç pak, Fadil Guci, për shkak se kini ndimu shumë, Alloj është përbleft juve dhe familjet juve, të ndëgjojmë këti laji, me të vërtet. Leçku e kjo, si dhurate ime për juve ketë, që e për thotë Vebitairi, valla veti këm po të ngohë me familja, familja aty ishi bota tret, bjerimi papar. Vebija për të kazoj drejt, që atë shumë mërzit, kërë grumullun ato thmijit, që ato 7 terotima që i pa në gjepja shpëndojt i kene. Po që kjo është humanizmi, o vlo. Që kjo është humanizmi. Edhe ju ka bleso, ka sejnë, aty ku shkum. Samir, Arben Bile. Ketë në regullë, Arben, ketë me mundësi shkon. Edhe une i kam balaj një 100.000 borç, po së mbiloj, nuk është problem. Meri Dibroni pa që sem nëse vika ora 4, prej punës kam dëshirë me të ndëru me një kafe të restoran shpella, por nëse nuk vi prej punës kisha lutë shko pije një kafe, unë të paguj për respekt për pacin ka drejtë falë, ndeshën,
Falënderoj shumë kreditve ju që më keni bashkangjitur në këtë aksion shumë madhor. Po ju ka dhënë pak apo baje gore, nuk ka problem, këto ndihma shkojnë këtë me mundësi, vetëm pak sa bre. Follow law. Respekt për të gjithë o kadri, se unë i arroj emna, s'kam qef më më prek në kushë, shtu që pitë pari, ditë fundit, për këtë respekt, edhe për këto që janë të nadhon fjallë mirësie, që janë të nëpërkro me fjallë bukra, zotë i nderoft edhe këto. Shumë respekt për të gjithë. Amen, priu, Allah. Priu, da jabdi. E përshëndes Ardian Fikshin dhe këtë ka qeni klitë, me këtë ilahi, falënderoj shumë që po ndihmoni 30 familje. Edhe 4 i kena. Unë pa hiri thash, hajt vetë ta provoj se sa i fort jam. Po duhem ju kallëzuj me sabrin, jam bëra shumë më i fort. Le të shkojë kjo ilahi për juve. Këtë zemra. Ti shkën qenë si ti e dhjën qenë, ti e nësion së musliman, e i më bërë e namazan, mi e që një në namazan, si më bërë musliman. Edhe ju premtoj që nuk vimi veç me pitalka edhe me hamburgera. Pasha besën e shqiptarisë, na nuk vimi me hamburgera, po na vimi me pako 50 euro. Shë thëva ka sabri? Dhe ta ketë fakturën ta. Sa ashtu. Amin, të falinderë shumë, bujarë vlo, të falinderë të respekt për ty dhe familjen tonë, drinë kumanova, kër ju ka ngritë, zotit lartë, s'ka kush që ju përullë priu për legendës, të falinderë shumë. Ashtu, është kjo ilahi për këtë juve që keni ndihmu sante, po dhe për juve që s'keni mujtë me ndihmue, edhe që i na keni përkrova dhe që s'na keni shajtë. S'na keni shajtë. Që është Kadri, ku janë mrollat, mu ta qoj nej mroll, ta qoj, ku janë, su t'i gjoj mrollat kërkun. Niste 4 sabrijes. Janë to mrolla, kadri, ku janë, ku pi gjojnë ato mrollat. Ta qoj nej mrollet, ta qoj nej mrollet, ta qoj. Në të në mirë, Abdi. Falënderit, Meri Dibronit, falënderit për shpëndarët që mi ki bo në përfaqet, krejt faqeve tua, nuk po përmendit ashti. Aksioni ka përfundu, i kena mbledh 1500 euro, 30 familje në gadime, ta shaka sabri, ju ka zborë tyra, rollave ju përndishmi me busqeshje, e kodmi ka një cigare, e pime, që sun s'kam, unë është me maqit, valden të kamberi, thot, ago, një aksion kena me morë unë e ti një ditë para bajramit, ago sabri një katlik të dhe karat për bajram, se bol ka nga, valoj me ven e ki, jo, në skina orë policore. Pasha besën e shqiptarijës, ago në sabri, e kum vesh me katlika, se e meriton ki. Kur kom pas mundësi, e kom vesh e këta, jo katlik, për si ka hije, për se kjo është shumë njeri thjesht, jo që si ka hije, për nuk kjo është diqysh ka qef shumë i thjesht, a kuptën ajo, se nuk e dija për më kuptën, kjo është si unë sportist, neve me dalë me katlika në dukë misi ato bugjumonat, ati si ato të komunistat. Kjo është timu? Ja për bajram ka mu vesh me kravat. Për atë të temin, u kryje, u kryje. Atere, kamberit, valdetit, pithojmi, u kryje, aga valdet, së është problem, së të aprish, mi heq. Ska lidhe. Vebi Tahiri, po ne të mërollën për pashë, zotin, këshërë kjo, këshërë, apo shërë. Ti djani në gjyru së aprijen, asë një rullë se kina, ka 54 vetë gati, i kina hongër, heq, e di pëse s'lokmi na. Se ne e kina zemrën katë rush, këtë rush tina, veç këshyrë mi që shmini muhe. E, se mi bila për shëndetje.
Vandet Kamberi, u kryeve, për së të prishë, Allah ju rujtë, ju është përbleft, amin, hysi, azizë, makoci. Të ndëruar bashkë dhe torë, ora është akshamë, bu, basi sabri një dhurat, e kam me të apru për Bajram Kismet, se ti në shenjë respekti, thot dhe ershat. Ban, ban edhe këto punë, mi quë, kena më ledhen 30 familje, falë donatorve, 1500 euro parët mundu mi quë të sabria, vesh të sabria. Për i notin që ti që i po qënë më rola. Anite. Që është? Tej, ma. Po, une baj, shumë baj, aga sa bre. Kështu që kërkoj falet dhe kuna që po, na do t'i ndimojmë këtyve, e dison familje, shumë falinderit, familja Tahiri. Sa bre, falë, o, falë, keme e t'i shka pa fjallë. Ka dre, shumë për më pëlqenë sonë te, po zdri diçka dhe frizurën 24 karate pa e bo. A e konë të berberja? Jo, pasha zotin, që atërë kërë mi kam prej Arab, që mi mashtrutën, ma futën 225 erë në prejtën blok. O, Suleiman Ramoni. O, bo, e ki këtë brojnë. Suleiman, mësi përmet, mësi e këtë, se normal ja vaj blok, po e di që pa iri kim shumë ti blokit, se e di që kim nesër. Dhe bita i njërë. Po, polmi privat, këto ndima kanë me shku qashtune, edhe kam qef me morën, qashtun. Së këna fajt ty avdip se je plakun, behar mjoku për shëndajte edhe për ty. Shka, a i këna fajt dhe e sa avdip që jo plakun, që, po, s'ka mi bon shtej. Ka me bon. Kam. A, po, po, që, po. Dhe ka të avdip të qinë rullaj kam, po. Na, edhe knoshmi, edhe një mulm, edhe këzojmë poplin, edhe pojmë ajgare, edhe që shtu bot humanizmi. Jo, ake, okay, laga luga, ati për hirtë, ati për hirtë, zëdrijës, për hirtë, trijës, për hirtë, edhe kërkë, që për paret, kush i merë, së dhije nësë kush kojmë paret. Priu, priu, Hanife, San, Qitman, Ni, Qaj! Qaj! Ewe. Kushe. E, vre. E, që ti ja, që ja ku prasë një onë një blok, që toni i kom shumë me ato blokët e sabrijes për. E përshëndes mi jetem Shqiponin, i cili ndimon 10 familje. Falendet, Allah i shpërblev ty dhe familjen tonë, maj madhe, mi matë nëve, jetem Shqiponin. Shqiponin i madhe. O, Suleiman. Pedal. Se bëbur po që më role, heke atë më role, vla, se heke trus gabim. Ti je pjesë e humanizmit që dhejna, s'po të kuptoj, a më nështë e këtë rrës gabim. Shka me thonë. Që tyve që më kanë qumë rola, ja ku shlu pa vratin. Shkërt, qakori, fërt, përt, shkërt, blok. Shkështë. Sa mirë që ti mumi me keshë, mu knoqën, mumi me keshë, mu knoqë. Po të e besën që edhe një tri herë me më qumë rola, pa ta fut blok nuk e lonë, që besën po të e. Suleiman. Që po të e besën me di që më yllin balë keve kush keve. Ha. Po shove të Suleiman. Jo be, kjo ka bima të quë, se kjo është qaj mjeshtri që e ka pranue atë mja kry punën. Po se jam të kuptu se për shfar asyje. Suleimania. Po pa hirja të quë, më të qumë rola. Ose më qënim rola, po se ki Suleimani është vlaj sa vitit edhe kam respekt shumë të malë. Këdër, po e dije. Oh, hajde, hajde. Pa të gjumë me praqë, nuk e leon, apo një? E përshëndet, Vysilë. Mrola, kushën mrola, i coshin pulla, i coshin. Ha, Sylës ja. E, Sabri Hoxha. Qere? Tu, shfarë të. Sabri? Shtejme e ku morë këta, që ki? Veq për gjuj. Falendev, shumë pak po pojmë ajgare. Pasha, sot, i kam e gjyshti që ati e garon të gjërëqi. Për shëtetje, fatën lo. Sonte, jena të knoqë, jemi të pritë nesër me fillu puna,
Në qovë si nuk ven mjeshtri edhe nesër, kam e shku vetë, kam janë rritë shpijen agjies. Unë të marrej laspin, të marrej malterin, a ka sabri, ti a fut një para, dy mrapa. Që shto? A, për me shalic jam i fortune, për me shalic. A ban unë me ta qitë ujnë me shalic? Dhe tri zollë një qymejt. Ja, ko, tri qymejt një zollë. Ja. Tri zollë një qymejt, tri kacija zollë. Po, ka ta do të sabri, po më bon e fort që mësë më mujtë me prish asë bagerat e ketë Kosovës. A mo qashtë më shkona ka ka drejt, tri zollë një qymejt. Jam i shpejt për me shalit, jam jo, ka shpejt me kacin, rap. Adnan Shehu, po, mërë qyshjo, Adnan Shehu, inderuar, po të kalzej një gjonë, se kam shumë respekt për ty edhe për familën tone. Ku janë që do të djemë që Sabri Hoxha që rrafsht një mujt, dy mujt ditë ka lëbue për Klepencit, kush një koment nuk japan? E di ti që unë e klubit futbol në Klepencit i kom një mu me 11.000 euro. Kur një ersë ma kam përmenimin, veç që me mdhonë klubi futbolit muaj me mdhonën, mirë një e më kanë dhonë hembolistat. Pse kur një herë nuk përmenet Sabria mu falenderu, më bajnë qëto lejtartë, për kikës ka luj për veti. Adnan, pa keq kuptime. Respekt. Jo. E di une. Një më dhëtë mjera. Trener ka topa, bloka, sene, pin junior, pioner, terin senior. Eq. Tri zalë një cimen, po unë të ishta me botë fort, o zeno. Po. E, po, unë e Sabitin kam respekt, pa, vi Sabiti është njeri ma, po. Altrim Veliu, falemnderit shumë. E, në vëllimës, da po me qumë rola, ve bjo. Jo, da të më shumë rola, se me të më rola. Më veç më kalzoni i mu më rola, ku shumë qënë, po se limonit ja baj halal, se sula nuk është qështu, me faqe vuk, nuk ka qëllimit qia. Qështu. Ve bisho që më shumë rola, djallo. O, Pahiri e ka quë Sulejmoni mbrollën edhe i ka me gishtin që atyre. Qështu, se Sulejmoni është i mirë. Erxan. Ka me gishtin aty mbrollë, a? Sula është pasherë, nuk ka qëllimit që ja është njeri mirë shumë. Po. Që poshë, sa? Agasyl, a? Po, Agasyl. A, i mirë është, respekt është. Qa është orë, Sula është i mirë, faktikisht. Se më shumë paskon Sula, kishë lujtë lovoqka. Shyla është një njeri mirë, janë familje mirë, familje Sabitit. Unë pëtëmë për Sabitin kam shëshnit madhë, respekt madhë. Sabiti është shumë njeri mirë, pëtëmë. Kusho Sabiti? Sabit Ramoni, në Ferizaj. E, ta është jo është në Belgjikë, më s'ka pofësha. Unë veç këtoj, jo poshë përse bajnë dasia më për qëtyve politikante që pojnë përta, vetë Sabitin e respektoj. Këto kjerët janë kap njënë më shë kjetërin, këto këtë dolin, apo më rëshë së pofulli më më staprishin në nëtën, se kravatën e këmë vrungu, apo më rëshë e. Që është to? Po ju kalëzë juve që një kyqë me vënes, edhe që keni hongur së fyrin, edhe që pritni me hongur së fyrin, sonë të e kena morë një aksion Pahiri. Aksioni Pahiri në i ka pru 1500 euro dhe 30 pako, dhe, po se hek Fadili, o Fadili, hek e gishtin se i thamë Sabrijes, po të kalëzë drejt, i be kavorët dhe të gjamia. Po të kalëzë drejt, që shko, se. Zena. Fadilit ja kom premtu një pip. Një pip. Pse? Pse asu di o bon kja? Qel, po një pip mi dol flokt, mi dol. Ja, flokt, unë ja qëj të mijat, si ti prej, unë ja qëj Fadilit, dhurat i ko papore. Qa mi kam prej arat, 25 euro. Po s'ka, a ka në tri leqe për të erëshat, nënës më si përmeni për tri leqe, se vironët i kam berak. Mo vëse ki shikere në dhe kadri. Me shikere, ku mytë mu shikere, mu su mytë krypa e shikere. Që po le, se, e të sonë për shëtetje, da e bujarë për shëtetje. A ka sabri, vesh pak. Falëndet, vesbir kickbokseri, o kry. Na u ka bashkan gjitën e, po, një donacion për Mitrovicë, do të ndimoj një mikë të emin, emnin se ja kalëzoj anonim, falim dhe shumë faton,
Mitrovic, do të ndihmohet një mik i jemi, ti e di, unë ty të kalzoj privat, kjo ndihmë bëhet anonime, as video, as kurxhon, se është, nuk du, është rast i prekshëm. Faleminderit, i qonë të Sabria, hiç më s'ki gojle. Jo, ka dalë veç pak. Sabri, qa ashtu është e vërtet? Ok. Ki djali Sabiti e ka qitë sef të flamurin a shkalive i pare, edhe po të kalzitrejt në politikën e atërshme, kam pas shumë respekt për ta se ka koni i rria për më rëshe. Edhe ka bo shumë, edhe më vjen mirë për kontributin që ka dhënë për komunitetin e vetë. Pak se Sabri me dalë mas luftës, me him politikë për i komunitetet e tjera, ka kondit, ko gjë më koni fartrimi. Po thamë, ti e di vetë, ishë nuk është problem, ishë më sprano kërkonin. Vetëm pa, jo, normal që si një. Po në rrejë fotografien, ishë në e njo, me, kështu në pavomë në e njo. Ndo ashtë i më smiju qush është një, ishë në e njo pavomë, me vomë të kalbë, a vomër është edhe si që në kërkush ishë është një. E di që po lypin që të është një. E kam Recep Shalën me që të poshë zotin. Vua Recepë. Fol pak ka sa vreqet e ja u lodha. Adhoj ka drebe jam lodhë me sot pasha zotin shumë. Shumë be akë për mënën vetin. Falender lartë trim. Une si mos pushoj mas dite në gjysorsh, si jam për e sot së më karo me pushu e që për të kazu drejt. E dije. Ma ti je, si a je fona ti je, për të ashtimi batarien, gjusë ati ka po, ka të tëpë 23 atë, ondaj. Prio, unë jam kështu. Vëbijës, tja shot, tja qesë lovoqën vëbijës. Arsim. Po të do bëtë si sa prej folë se e lëllësët një shka arsimi. A, ti këshmi posë. Ti këshmi posë që te i të ponat, kem tja qitë gjokë. Ska, ma. Kim arsimi, pa. Ska të ponë. Sabre, përshëndetje kushtrim në Texas dhe tyje, unë jam filloj të premtës me punuë edhe dhe të kam shumë pak mundësi më kyqen, kështu që live streamat të ti marrësh përgjithësi tim brenda mundësive, edhe unë të të kyqen në program të unën, më bana lalë, përshkak se duhet, nuk e di që shosh puna, ti e di që s'kom punu koha një gjatë edhe duhet me punu për mja që që të dy pak ushë i morë vla. Duhet me punu, vlave, duhet me punu, që e kini mundësien me punu, duhet me punu. Po, a vëbija së qëtejna ku t'ja gjigji, ka dalë, ka dalë, ku vëbija? U kryu veshë në pa akrë. Po, fandel shumë. Një sekund, sa bëri veç pak, jam të këshirë kushëm ka qumë rullë, pri notit lovoqë, në kom zërë, pas ka hi, uërë gjanë, për ki për i notit e të mi bonë, a ke gjavit, që cofë që e kënusë që, jarë për hanë, që e pas ke në profet, e, cofë, e gjanë, cofë që në pullat edhe tyje, pandeshë shumë, ha, mos në banë merak, Allah, e që ajti, ti, o Erxhan, të sofshin pullat që si kije, ha, që është tonë. Erxhanit për i nëti më ka bonë që. Erxhanit, së muna mi a bo blok se e ka voni për mëtim 50 euro, alo si ka qurë. Si ti qurë e paret 50 euro, blok ka mja, bo më njerë. Për së tasë mi a baj blok tyve, ati mi ishtri, që ma le shpijë në gjysë ma le. Aloj, bro, o, Erxhan, o, si ti qesh 50 euro, pa ta fut blok nuk e lo, hec. Sabri, a ka ma mirë se mu kënon, son të i kena ndimu 30 familje. Njoni që e kish bon që umë rrële, e kish pas një kryus në profil. Jam yta kënusit. Allovoçka.
Shko, ato pulat kanë problem që ti nës, s'kan moshkulla nuk shohin mo, i që shpejmë na. Awe. Hajde gzuar me ujë, ku e kam Erxhonin? Gzuar. E kish pas një pul kështone me asi, shka i thojnë me asi, që shë thojnë asë? E di, nësër gosht, një asi gjekse. Që shë thojnë në nësër o doja, gëmë bëkrazën ka tërë, kalëtër? Qura, qura, qura. Ja, qura, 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 knus kish pas qura, ojë, di shka qura, qura, po qaj? Jo. Okej, okej, që shdu shte. Femi Bela, Allah e drujtë, atë rikë ka vështakur. Dhe pak dhe në avdilt në të në përshëndajet e me prion, se heshë me thotë prion, prion. Që janë i selam, që janë i selam, po. Dhe e savdi. Okej, reqë. A ushtu dhe e dhe. Ai burri i Mitrovicës për thotë s'ka nevoj, që të pakon teme, qone atje të Imeri, edhe të Azizi. Se Azizi s'ka punu edhe Imeri s'punojnë. U kryje. Aga avdi ka ra me fletë. Ja be. Pasha Azizi. E kikires të të noni, të hazemen. Qa si kikirezi e kish pasha, dhe jam yta kikirezin. Qëpër? Ja, ma të pulla vojë zbojnë, ma. Të të kalzej. A kikires kë kërë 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 kërë? Qe kikirez, të padini me puqkë. Ke, me puqkë. Nuk ka puqkë, puqka o këtu. E kjo kikirez, qështu. Semi, ku është? E shtref notën e mirë, vla. Notën e mirë. Qysh be herët, pa, ki mëshu me hongër shëfyr. Ku në onë, ku marru dhe buk me hongër e sabri. Ja, be. Jo, po arroj shumë kove të fundë dhe shahe në omë kënë ta kam të sabri në gapë. Po jo, pas në arru që pa në hongër përzit. Do pa të fli, se kam fli për shëfyr. Ja, vla, pitën e ha, fli, mësë më therë për fli, vallaj, më falni, ha, është dedi që jo produkt natyrore, vendore, po gjelë, jo gjelë nuk e thujnë, knus, janë ashtu do me asi, po. E, misirë ke vëbija, bravo, e, që vëllo ka të nërërit kalzon, që ashtu, unë në malë jetoj edhe se di që që thujnë, asaj, pull misirë ke. Jo, knus ke, knus me kësigura bia të shërit, të në kryje. Që si. E, ojsa, po ku të kam dhe, në të nëmijet e rëshat, kur është kësë qëfyrë? Në të nëmijet e rëshat. Atere, Sabri, përshëndetje fatën, që u qumë këto për gjumit e nësë fatoni? Këtallu që te. Aga Sabri? Ja. Pje që të cigare, ogës, mërëja vetit, mërë vetin me të mirë se korone, mua, aje, mua, këshurë më rolla të sëse, në përshë. Ska mu, lëllën, se kanë po që për gjumit lovashkë. Po. E, të dua dina e kyqën vonë. Si dush me kamerë kyqu? Kyqu, nëre që kamerën edhe kyqu, për ndryshe e në të mbyllë këtë program me Agën Sabri, nga e prejntja, une do t'jam punë dhe do t'kysh në gjithmonë në emisionet e Sabrijës, do t'jam i saferë dhe do t'munohemi t'ashti, do t'ju informojmë për ketë për punët që shenë të shku të shpija, Haxhit Dončit, dhe besoj që do të bëhet mirë. Zena i ka knuzat ki kiriza, po që asi. Une e kësha lidhën pak me lejën e Sabrijës Fadil Gucin, po... Pa tjetë. Po, si duhe, që ati punëtorit ja ku bo blok nuk shkon nëjësër, po thëtë zemë të usha. E Sabrija nuk shkon punë nëjësër, e thire shefin e thove zbi me punu nëjësër. Po po e i lajmërova, e thire telefon. Që kërë... Sën për ta dojë, iqë pa ushtela, o ty jo dojë, për t'ka lëzëj. Bani ka dojë. Për shëndes, ishte këmëtësi, me ty e me gjithë, këto, i e megale, megale i e. Falënderit, para se me përfëndu këtë program, vetëm pak, falënderit, Sabri, vetëm pak më su shkyq, të ndëruar bashkëtetarë, miqë shokët, Kadri Dogonit dhe Sabri Hoxhës, sonë të kena rritë të ikëzojmë 30 familje, posa të rrinë paret në konto, më brenda shumë kohë e qëkurt, pakot kanë më dhëruë në atje në gadime, kadal, kadal, Sabrija do t'i kryjë në manetet e juve, notën e mirë bujarë, notën e mirë këtëve nga unë e Sabri Hoxha, lo ju shpërrujt juve, ju shpërbleft juve dhe familjet e juve që për nëndimoni, thashe edhe njerë, aksionit që e kom njësë une, jo, na jemi në Kosovë është Sabrija, unë jam Danimarkë, sonte kena më ledhen 1500 euro,
dhe për shpenzimet e Sabri Hoxhës janë kujdesën njerëzit e mirë, të vullnetit mirë, kaloni bukur, do t'jemi shumë transparent, ashtu si që ka zanat, aga Sabri. Pa tjetër. Notën e mirë nga Kaçaniku legendar. Notën. Dhe notën e mirë nga Kopenhaga, ora 00:47 minuta. Kaloni bukur, falenderit, falenderit shumë që na keni qumë, rola, zemra, kitra, femra dhe femra.